kompetence krijimi të një gjykate që do të gjykojë edhe le të themi problemet e serbëve në Kosovë, nëse e themi më thjesht dhe në mënyrë që ta kuptoj opinioni publik. Si e vlersoni këtë moment? Është agresion, praktikisht agresion mbi sistemin gjyqësor të Kosovës, por që në teren nuk ka ndonjë efekt, sepse Serbia nga viti 99 nuk ka pushtet në Kosovë për të ekzekutuar ato vendime eventuale që do të merren në gjykatat serbe në Beograd. Prandaj mendoj se kemi të bëjmë më shumë me politikë që targeton opinionin e brendshëm serb, por edhe me provokim ndaj udhëheqjes së Kosovës. Më duhet të them ata në kontinuitet marrin vendime të cilat nuk kanë asnjë logjik. Dhe unë besoj edhe ata din këtë, por i bëjnë për të provokuar udhëheqjen e Kosovës. Nëse rastisht do dilnin nga marrveshja franco-gjermane për ta fajsuar Kosovën pastaj për jo kooperativitet. Mendoj se kjo është lojë shumë e tejdukshme dhe se udhëheqja e Kosovës nuk do të bie në këtë lojë të Beogradit, veçanërisht pas reagimeve të mbrëmshme të State Departmentit dhe Bruxellit zyrtar që dënuan këto veprime të Serbisë që nuk janë fare në harmoni me marrëveshjen e Ohrit dhe gjitha marrëveshjet tjera të dialogut Kosovë-Serbi. Por duhet të thënë edhe një gjë, është kontinuitet i politikave kishe për thënë maroqe të Serbisë, për cilat nuk përfundojnë në Kosovë. Gjërat tilla bëjnë edhe në raport me Malin e Zi, me Bosnjën, dhe kështu praktikisht mbajnë të gjallë idenë për atë që e kanë formuluar si bota serbe, ose më saksishtën për Serbinë e Madhe, ku do të përfshihej pra gjysma e Bosnjës, Mali i Zi përmes një inxhinieringu etnik dhe veriu i Kosovës. Por kjo është një politikë që mendoj se do të dështojë herët avon, ndonëse çmimin është duke paguar Ballkanin, do të pjesa tjetër e Ballkanit, pesë vende tjera të Ballkanit Perëndimor, sepse të gjitha, duke filluar nga Bosnia, Mali i Zi, Kosova, Maqedonia, por edhe Shqipëria, janë të zëna peng nga politika shoveniste të Beogradit sa i përket ecjes drejt Bashkimit Evropian. Mendoj se ky është qëllimi kryesor i Beogradit, të mbajë të bllokuara pesë vende tjera të Ballkanit Perëndimor në ecjen e tyre drejt Bashkimit Evropian. Deri më tani kanë pasur sukses, por kanë përshtypje se janë të lezuar dhe se në fazën e ardhshme kjo politikë nuk do të kalojë lehtë. Dakord, krye objektivi i Serbisë unë e vlerësoj, por mbi çfarë e kërkon Serbia këtë gjykat, le të themi? Ku bazohet? A ka një, le të themi, një të drejtë ndërkombëtare ku, apo një të drejtë që e mbështet në kushtetutën e saj mbase? Donë, ku bazohet Serbia për këtë iniciativë? Absolutisht nuk kanë asnjë bazë, do thotë është voluntarizëm politik 100%, do thotë. Ata në kushtetutën e tyre kanë që Kosova është pjesë e Serbisë, do thotë. Dhe është për të habitur që Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara nuk bëjnë presion më të madh mbi Serbinë dhe t'i thonë që kjo është politikë marroqe, politikë marrëzive, politikë histerike, do thotë. Në kushtetutë mbajnë Kosovën, ndonë se nuk kanë asnjë mundësi të ndikimit të Kosovës, do qofë për shkak të... është një vendim tjetër i tyre, që është marrë kohë më parë, por që nuk është bërë publike shumë. Ata thonë që në kuvendin e Serbisë do të anulojnë të gjitha vendimet që është marrë në Kosovën nga viti 2008, pra nga momenti që është shpallur pavarësia, nga i moment, gjitha vendimet do të shpallën nul, dhe se ata do t'i ndjekin aktorët e miratimit të vendimeve të tilla. Mua nuk më habit një gjë e tillë, sepse në Beograd kemi trashëgimtarët të Miloševićit, do të Ndaçit, Vučić, Vulin, kanë qenë bashkëpunëtorë të tij të ngushtë,
më ata kanë vazhduar atë politikë, por më habit ajo që ajo qëndrimi shumë i butë i perëndimit dhe një vazhdimësi e një politike nga viti 2014 ashtu quajtur politika stabilokracisë, përmes cilës perëndimi me çdo kush dëshiron të mbajë një stabilitetin, paqen në Ballkan, pa madje edhe me edhe po, për kompromisit për konstitucionin dhe Serbisë. Po, për qenë korekt, Brnabić e ka, letra e Brnabić, do më thonë, ka njoftuar, Serbia për mes tetës Brnabić, ka njoftuar që është tërhequr nga ori, dhe nuk kemi sot, le themi një tërheqje nga ky pozicion. Kështu që është në të drejtën e vetë, apo jo? Absolutisht. Absolutisht. Ata kanë bërë shumë të qartë me letrën e zonjës Brnabić që nuk pranojnë dy komponentet kyçe të marrëveshjes Ohrit, pra nuk pranojnë përfshirjen e Kosovës në organizatat ndërkombëtare dhe nuk njohin integritetin territorial të Kosovës. Sërish them, është e habitshme se si tolerohet një politike tillë, ta zëm në progresin e raportit, në raportin e progresit të Komisionit Evropian të këtyre ditëve, që çështje nuk përmendet, nuk apostrofohet, por ka çështje tjera që aty apostrofohen dhe që janë jo korrekte në raport me Kosovën, ta zëm thuhet postierash. Njëra nga pikat është që drafti i asociacionit të Bashkimit Evropian që i është dorëzuar Kosovës, po, është duhet të dërgohet në gjykatën kushtetuese, por me njëherë pastaj thua se ai është plotësisht në harmoni me kornizën kushtetuese të Kosovës. Kemi të bëjmë me një paragjykim, sepse të thua është njëkohësisht që drafti duhet të dërgohet në gjykatën kushtetuese, po, për verifikim, dhe pastaj të thua është që është në harmoni me kushtetutën e Kosovës, njëra dhe tjetra nuk shkojnë. Është para vlerësim paragjykues dhe madje edhe presion mbi gjykatën kushtetuese. Po, presion mbi gjykatën kushtetuese të Kosovës. Absolutisht, absolutisht, sepse ata po paragjykojnë dokumentin, ata mundon në formë eufemike, është model modern i një asociacioni evropian, është model i përshtatshëm, por jo të paragjykojnë dhe të thonë se ajo është në harmoni të plot me kornizën kushtetuese të Kosovës. Shtrohet pyetja, po çfarë punë atëherë ka gjykata kushtetuese? Dhe përse atyre fare duhet dërguar në gjykatën kushtetuese? Po këto janë kontradiktat e Bashkimit Evropian që pasojnë, që praktikisht burojnë nga qëndrimi tyre jo konsistent në raport me Kosovën.